dhe 3 ditësh një raport dhe një propozim konkret për grupin parlamentar. Gjatë fjalës së tij, Rama paralajmëroi me emra të gjithë gjyqtarët që kanë dëshkuar me gjoba shumë nga deputetët e Partisë Socialiste se po bëhen mash në duart e pushtetit. Rezarta Balliu Vigani, Elona Gjoka, Fatri Islamaj, apo Ergys Plumbi, që veshur me togën e zezë